Edhe pse përgjatë gjithë këtyre ditëve opozita ka lajmëruar për demonstratën e 21 janarit, një shkresë mbërritur në policinë e Tiranës vënë në dieni këta të fundit për një protest pajësorit të përshkallëzuar, duke mos vënë në këtë mënyrë limit kohor për përfundimin e saj. Burimet e besueshme policore thonë se kanë marrë dieni për protestën e së premtes, por në ndryshim nga protestat e majit të kaluar, kësaj herë nuk ka asnjë emër organizatori në shkresë. Në lidhje me këtë fakt, burimet thonë se nëse do të ketë incidente, nuk do të ketë një person për ta kontaktuar dhe për të gjetur një marrëveshje për qetësimin e situatës. Shkresa e mbërritur në drejtorinë e policisë së qarkut të Tiranës pas ditën e sejntes u ka hapur rrugën dhe drejtuesve të kësaj policie që të japin direktivat për kace krerëve të tjerë të çdo strukture. Që nga mëngjesi të premtes së 21 janarit, çdo efektiv i strukturave përkatëse si rrugorët, që do të jenë dhe kontakti i parë policor, ashtu dhe policia kriminale, forcat e ndërhyrjes së shpejtë apo edhe reparti speciale Renea, do të jenë në gatishmëri për monitorimin e situatës hap pas hapi. Sipas të tjerave burime, mësohet se pikat kyçe të grumbullimit të protestuesve do të jenë stacioni i trenit 21 dhjetori, rruga e Elbasanit, si dhe të gjitha vendet nga ku do të mbërrin protestues nga rrethet. Ndërkohë që mësohet të mos jenë përcaktuar konkretisht zonat ku do të protestohet, duke bërë në këtë mënyrë që gjithë bulevardi Dëshmorët të Kombit, aty ku ndodhen dhe disa institucione të rëndësishme shtetërore, të jetë në dispozicion të protestuesve, gjë e cila do të çojë edhe në paralizimin e qarkullimit të automjeteve për disa orë. Në këtë kuadër, thuhet se në të dy anët e bulevardit do të ketë korridore policësh që do të monitorojnë përgjatë gjithë protestës situatën.